reagon për herë të parë Ilir Meta, reshtoi të hapur KRAPD-s dhe LSI-s. Presidenti Ilir Meta ka dalë kundër prokurorisë së krimeve të rënda, e cila një ditë më parë urdhëroi ndalimin e publikimit të akteve të dosjes 339, përmes shtypit apo çdo lloj forme tjetër. Sipas një urdhri i tillë është i papranueshëm pasi intimidon median e lirë. Presidenti Republikës Ilir Meta ka ndjekur me shumë vëmendje dhe shqetësim të thellë publikimet e gazetës së njohur gjermane Bild të interceptimeve të bisedave telefonike mes disa funksionarëve publik në qarkun e Durrësit me persona me precedent kriminal gjatë procesit të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2017. Presidenti Republikës gjithashtu është njohur dhe me reagimin e organit të prokurorisë ndaj publikimit të këtyre interceptimeve që nëpërmjet një urdhëruese kërkon ndalimin e publikimit të tyre në media. Presidenti i Republikës duke shprehur shqetësim të thellë në lidhje me këtë urdhër të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda thekson se referencat ligjore të nenit 104 të Kodit të Procedurës Penale të përdorura nga organi prokurorisë përcaktojnë detyrime ligjore që i adresohen për zbatim punonjësve të shtetit dhe nxjerrja e një urdhri të tillë. Indirekt intimidon median e lirë, çka është e papranueshme për një shoqëri demokratike. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë mbron të drejtën themelore të qytetarëve për informim. Neni 22 i saj sanksionon qartë se liria e shprehjes është e garantuar. Liria e shtypit e radios dhe e televizionit është e garantuar. Censura paraprake e mjeteve të komunikimit ndalohet. Ndërsa neni 23.1 sanksion qartë se e drejta e informimit është e garantuar. Asnjë urdhër nuk mund të ketë autoritet mbi këtë të drejtë themelore, kushtetuese të medias së lirë e të pavarur. Çdo vonesë në hetim dhe zbardhjen e së vërtetës nga ana e organit të prokurorisë nuk i shërben interesit publik të përgjithshëm. Presidenti i Republikës mbështet reagimin e sotëm të Union Gazetarëve të Shqiptar lidhur me këtë çështje dhe inkurajon të gjithë gazetarët kurajoz në denoncimin e fakteve dhe të dhënave kriminale. Rikthimi i besimit tek zgjedhjet e lira dhe të ndershme është vendimtar jo vetëm për bashkëtesën tonë të shëndetshme demokratike si shoqëri, por dhe për çeljen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian, sa më parë.